Them këtë sepse do të kemi një raportim të radhës në fakt kolegës Doris Sallaku e cila e ka ndjekur që në krye të herës të gjithë situatën e Covid të kësaj priti pra mbriti në vendin tonë me rastet e para. Ka një lloj situate që konsiderohet alarmante, paktën duke u referuar dhe asaj se çfarë është mbrëmë në re politikës se mund të shkojmë deri në 500 raste në ditë, paktën paraprakisht. Por çfarë ndodh me spitalet? E ka cekur edhe kryeministri edhe zyrtarët e tjerë një natë më parë kur han thënë se ne paktën për spitalet kemi 50% të kapaciteteve. Njësi Doris Sallaku di diçka më shumë, ajo është tek infektivi. Doris, të përshëndes. Të përshëndet e Ida, ashtu pra si që kishim prelemruar dhe ekspertët, po shohim një rritje të rasteve ditore të COVID-19. Gjatë 24 orëve të fundit, pra ditën e ndjeshme, u shënuan 257 raste të reja, një shifër rekord kjo që nuk e kishim hasur asnjëherë për gjatë 7 muajve të epidemisë të COVID-19 në vendin tonë. Sigurisht është rritur dhe numri i testimeve ku janë kryer mbi 1300 testime në 24 orë, çka do të përcillte edhe këtë rritje të rasteve, pra që po shohim dhe po konstatojmë të ditë. Por, si që na është thënë dhe nga ekspertët, me ardhjën e sezonit të vjesh dimrit, pritet një situatë e cila mbetet e paqartë nëse do të kemi një rritje të frikshme, pra ndosha mund të themi të shifrave të COVID, apo ndosha do të arrim një situatë të menaxhueshme. Por, të dhëna, të paktën dhe sipas eksperiencës që po përjetojnë dhe vendet e tjera në Europë, pritet që dimri pra të përballemi me një tjetër sfidë të COVID-19, ku do të kemi më tepër shtrime në spitale. Kjo pasi do të kemi jo vetëm pacientë të cilët janë infektuar nga COVID, por do të kemi dhe një koinfekcion, mund të themi së bashku me gripin. Kjo është ajo çka i frikson edhe më tepër ekspertët, ndaj ka nisur dhe procesi i vaksinimit në vendin tonë më herët se vitin e kaluar. Kjo për t'i paraprirë kështu çdo lloj infeksioni pra që mund të marrim nga gripi, por edhe ndaj COVID. Është një bashkëtesë mes së dy viruseve, pra gripit edhe COVID. Por përsa i përket situatës në spitale, ne kemi dy spitale COVID të cilat po funksionojnë momentalisht që nga fillimi pra i epidemisë ka qenë spitali infektiv që priti rastet e para, më pas kemi pasur një hapje të COVID-2, ai spitali Shevqendroshi, i cili u mbyll pasi nuk ishte më i nevojshëm dhe për të rihapur sërish kur patëm rritje të rasteve. Tashmë po funksionojnë këto dy spitale ku në total kemi 249 pacientë të shtruar, 21 prej tyre janë në terapi intensive dhe 5 ndodhen të intubuar. Sigurisht që personat e intubuar janë në fazën më të rëndë të sëmundjes, gjë që ka sjell pra pikërisht dhe intubimin nga ana e mjekëve, por vijojnë të jenë nën kujdesin 24 orë të mjekëve të cilët janë në këto dy spitale COVID. Por duke qenë se jemi tek këto shifra, në çfarë moshe i kemi? Ka ndryshuar diçka se ne kemi thënë që fillim që nuk është se zgjedh COVID. Ka marrë dhe të rinj në fakt, për fat keq. Por e dim se çfarë realisht po ndodh në spitale, duke u referuar atyre shifrave, pavarësisht grup moshën, kemi dhe të rinj apo? Atëra Ida, përsa i përket të rive, kemi pasur infektime më të shumta tek të rinj, të cilët tashmë po infektohen me COVID-19. Kjo ka ndodhur që në muajt e verës, pra, dhe kemi pasur edhe mosha të reja 20 vjeçare dhe më tepër, të cilët janë infektuar nga COVID-19, por duhet thënë që pjesa më e madhe pra e kanë kaluar në fazë më të lehtë, pra në shtëpitë e tyre, duke u ndjekur dhe nga mjeku i familjes. Kjo ka bërë që të ulet mosha e personave të prekur nga COVID-19, por ndërsa për sa i përket situatës në spitale, sigurisht që mbetet ato që janë në moshë paksa më të madhe të cilët kanë nevojë edhe për trajtim. Janë ato persona të cilët bëjnë pjesë të grupet e riskut që janë të moshave mbi 60 vjeç, por sigurisht kemi pasur edhe raste të tjera ku janë persona 50 vjeçar apo 40 e ca vjeçar të cilët kanë pasur nevojë për trajtim spitalor. Por sigurisht mund të themi që janë moshat më të mëdha ata të cilët kanë pasur nevojë për të shtruar dhe vijojnë të jenë të shtruar në dy spitalet COVID. Ndërkohë ne kemi patur 5 viktima, çfarë ka ndodhur me shifrat? Një ditë përpara, pra 2 ditë është patëm 200 raste që u cilësua si një shifër vërtet e lartë. Nga ana tjetër dje ne patëm konfirmimin për 5 viktima. Si janë sjellë shifrat? Çfarë po ndodh? Përpara se ndalemi në fakt edhe tek një kronik ose tek ajo se çfarë ka thënë Re Politikës dje, numri 2 i SHP-s që tha edhe 500 raste në ditë mund të kemi në ditët e vijme. Është vërtet Aida, po vjet re një rritje tek shifrat me COVID-19. Nuk mund të themi ndoshta që jemi në një fazë alarmante, por rritja po vijon pra çdo ditë, po shohim që po shfaqen më tepër persona të infektuar apo kemi më tepër persona, pra një person të infektuar i cili e transmeton më tepër tek personat e tjerë. Nëse në muajt e verës kishim një qytetar i cili
mund të infekton të 2 apo 3 persona, duket se ky numër është rritur tashmë, pra duke zjeruar më tepër gamën e infektimeve të COVID-19. Dhe kjo ishte një situatë e pritshme, pra dhe nga ekspertët, ndaj u morë edhe vendimi për mbajtjen e maskës me detyrim kudo dhe në ambiente të jashtme, pra kudo që tashmë që të lëvizim, apo edhe jashtë ambienteve të shtëpive tona, në shkallë, në ashensor, duhet ta mbaj maskën, pasi siç është provuar edhe nga eksperienca të vendeve të tjera në botë, ka një ulje të infeksioneve nëse mbahet maska, të paktën këtë tregojnë edhe studimet ku janë referuar edhe Komiteti Teknik i Ekspertëve për të marrë këtë vendim. Por gjithashtu Aida doja të ndalesha dhe tek situata e spitaleve se si do të veprojmë nëse do të kemi rritje të rasteve me COVID-19. Aktualisht siç e përmenda më parë kemi 2 spitale që janë po veprojnë pra mbajnë pacient, kemi 2 spitale të tjera COVID-3 dhe COVID-4 të cilët ende nuk janë bërë funksional për të pritur pacient. Me 4 spitalet COVID që i kemi në krye qytet, arrim një kapacitet për 550 shtretërish të cilët do të funksionojnë për të mbajtur pacientët të cilët do të kenë nevojë për hospitalizim. Por çfarë do të ndodhë pra nëse do të kemi edhe më tej një rritje të shifrave, siç kanë thënë dhe ekspertët edhe mbrëmë në emisionin Repolitik, mund të arrijmë në 500 infektime në ditë apo ndoshta edhe më shumë, duhet parë në situatat në vijim. Atëherë kemi 3 skenare për hapjen e spitaleve rajonale. Fillimisht skenari i parë përfshin hapjen e 5 spitaleve, të cilët do të jenë në Durrës, Elbasan, Korçë, Vlorë dhe Shkodër. Skenari i dytë përmban 3 spitale rajonale që do të hapen, që do të jenë në Berat, Lezhë dhe Fier. Dhe skenari i tretë po ashtu do të ketë sërish 3 spitale të tjera që do të jenë në Gjirokastër, Dibër dhe Kukës. Në total me spitalet rajonale sipas 3 skenareve do të kemi një shtim me 1000 shtretër dhe në total arrim një kapacitet diku tek rreth 1600 shtretër që do të jenë në dispozicion për pacientët e prekur nga COVID-19 dhe do të duhen të shtrohen në spital. E kuptoj, Doris, ndërkohë ka qenë pra një deklaratë e zonjës Tomini një ditë më parë teksa tha po këtu në Report TV që duhet jemi dhe të gjithë shqiptarët duhet jemi më të kujdesshëm me trajtimin në shtëpi, qoftë edhe me blerjen e bombulave të oksigjenit apo me rekomandimet e farmacistëve. Dhe kjo është e rëndësishme se një pjesë në fakt po trajtohen edhe në përbanesa. Sigurisht, Aida, tashmë dihet që po hartohet një protokoll, pra po përgjithsohet një protokoll që do të ndiqet nga mjekët e familjes për të trajtuar pacientët të cilët e kalojnë në një fazë të lehtë apo mesatare sëmundje në shtëpi të tyre. Ne tashmë e dim që gjatë muajve në vijim janë shtuar kapacitetet për ekipet pra që do të shkojnë dhe do të bëjnë trajnimin në trajtim në banes pikërisht për pacientët e prekur nga COVID-19. Këta ekipe do të ofrojnë mundësi të tjera të cilat për të evituar shkuarjen e pacientit në spital do të jenë pikërisht këto ekipe që do të shkojnë në banesën e pacientit sigurisht me veshje të mbrojtëse për t'i dhënë ndihmën mjekësore që do t'i duhet sigurisht deri në fazën që pacienti pra mund të mbahet në shtëpi dhe nëse do duhet dërguar në spital atëherë do të veprohet në mënyrë të tjera. Por duhet të thënë që këto ekipe do të jenë nëse shumti në qytetet që kanë numër më të lartë të infeksioneve dhe që nga fillimi i epidemisë ka qenë Tirana që kanë numrin më të lartë të infektuarve dhe aktualisht jemi thuajse në shifrat e 3000 infektuar aktiv vetëm në kryeqytet. Pikërisht kjo do të jetë një tjetër pjesë e strategjisë e cila do të përdoret nga Ministria e Shëndetësisë dhe instancat shëndetësore për të trajtuar pikërisht qytetarët në banesë. Siç e thash, protokolli po hartohet sërish, por ka pasur dhe një tendencë të qytetarëve të cilët shkojnë pranë farmacive për të marrë ilaçe pra apo antibiotik të ndryshëm apo siç është përmendur edhe nga ekspertët duke përdorur bombula me oksigjen, pra duke mos marr asnjë rekomandim nga mjeku. Gjithçka duhet bërë shumë e rëndësishme me rekomandimin e mjekut të familjes, pasi kjo është mënyra e dur për t'u ndjekur, është diçka shëndetësore që ekspertët janë ata që dinë si ta menaxhojnë më mirë këtë situatë. Ndaj dhe duhet të kemi besim për ata dhe jo të bëjmë veprime le të themi nga mendja jonë apo duke lexuar se si kanë vepruar të tjerët. Është shumë e rëndësishme që këshillat dhe rekomandimet të merren vetëm nga mjekët. Faleminderit Doris për gjithë sole në vëmendje. Presim edhe intervistat në fakt gjatë ditës së sotme sepse do të jemi të përqendruar pak edhe tek ajo se çfarë realisht ndodh me fëmijët. Ka patur me shifra ka folur edhe djen pak te Eugenia Tomini për përqindje nga 0 deri në 5 vjeçat prekur janë dhe 5 deri në 12 vjeç, duken të papërfillshme, po jo se nuk ka raste te grup mosha e dytë.